Në këtë epokë të internetit jepet përshtypja sikur ka perënduar koha e revistave. Por një revistë që tashmë po botohet, a bën ndoshta të mendojmë dy herë për deklaruar një gjë të tillë. Është fjala për revistën kulturore Simbol, e pikërisht për këtë për simbolin do të flasim se si po shkojnë punët dhe do të flasim për votimin dhe për shitjen e kësaj reviste kulturore. Në studio vetë është kryeredaktori Aga Apolloni. Aga, mirëserdhe. Mirëserdhe gjithë. S'ka shumë kohë prej votimit të parë të simbolit dhe sigurisht dua të pyes, ashtu sikur e nisa, si po i qëndron përballë internetit simboli? Po, simboli është një revistë e re që del nga viti 2012, më thonë del në epokën e internetit dhe synime ka që të dalë edhe në formën elektronike. Më thonë nuk e shohë internetin si armik, po si bashkëpunëtor. Një mundësi e mirë për të bashkëdyzuar, të shkruarit në letër dhe më pas edhe për të publikuar online. Sigurisht kjo është një revistë fillimisht që del me atë katalogimin ndërkombëtar, domethënë me ISSN, dhe qëllimi jon është që të bëhet revistë me impact faktor. Kur themi me impact faktor, ne kuptojmë që duhet edhe të digitalizohet. Do të donim të flasim pak për mbajtjen e revistës, sepse kam përshtypjen që nuk është edhe atë shumë me popularizuar si titull revista, apo ndoshtë edhe për shkakt për mbajtjes e saj. Apo kam gabim? Unë nuk mendoj se ndonjëherë kjo revistë do tjetë shumë e popularizuar, sepse është revistë elitare, revistë që bëhet enkas për një elitë, për njerëz, për një shtres intelektuale, dhe ata janë pak, nuk janë masa e gjerë, kështu që ne mjaftohemi me këtë publik që kemi, po që është publik i zgjedhur. Ka shumë tirazh? Tirazhi është 500 kopje, si zakonisht, si çdo gjë në Kosovë, po besoj që së shpejti do të shkojmë me tirazhe 1000-1500 kopje, për shkak që prej sot revista ka nisë të shpërndahet edhe në Shqipëri dhe në Maqedoni. Dhe për këtë do të jetë flasim, ndoshta për të thënë më tepër hapësirë pikërisht shpërndarjes e revistës në tre krye qytete, në njëjtën kohë në Prishtinë, në Shkupë dhe në Tiranë. Si është pritur kjo nga intelektualet në të tre krye qytete, që do mos pra edhe në të dy të tjerat, Tiranë, Shkupë? Po, së pari, revista ka dalë në Prishtinë, po me një redaksi të përbashkët nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia, ka pas një promovim të numrit të dytë në Maqedoni, në Shkup, dhe ta shpresim që ta promovojmë edhe në Tiran. Një promovim veç ka qenë në Tiran, po pasi prej sot mund të gjendet edhe në qytetet të ndryshme të Tiranës, shpresojmë ta promovojmë edhe atje, dhe të zgjerohet të rrethi i bashkëpunëtorëve. Kush janë njerëzit që përgatisin redaksin, po si, që përgatisin duat të materialet për botim në simbol, pjesë të redaksis, po si ush si krye redaktor? Po, këto mund t'i gjeni që në faqen e parë, dhe më thënë, janë këta autorët, Albulena Blakaj, Agron Tufa i Shqipëris, Ibrahim Berisha, Oriela Stafasani, Sherif Luzha, dhe e botën Gjemal Avdyli. Sigurisht njerëz që është njëkohësisht edhe botues i shtëpisë botuese OM. Cili është fokusi i simbolit në kuptim të materialeve të cilat do të botohen? Do të jetë vetëm kultura vendore, kosovare, shqiptare në përgjithësi, apo ka shtrirje edhe më tej në persona, personalitete të kulturës ndërkombëtare që do duhet ndoshta të flitej, të lexojë, të mësoj më shumë për ta edhe nga kosovare, shqiptare në përgjithësi? Qëllimi ynë nuk është që ta bëjmë një revistë që prezanton vetëm kulturën vendore, qoftë ajo gjithë shqiptare, është qëllimi kësaj reviste që të ndjek hapin me kohën, me zhvillimet më të mira, më të reja, aktuale, domethënë në botë. Dhe është, ju mund të ishini vetëm kopertinat, është Linda Haqion, Raul Eshelman dhe Gottfried Helmwein, të cilët janë intervistuar enkas për këtë revistë. Janë tre personalitete që përfaqësojnë, të themi, mendimin kulturor sot në botë. Linda Haqion për epokën postmoderne, Raul Eshelman për epokën performatiste, që është epokë pas postmodernës, dhe Gottfried Helmwein, që është sot për sot piktori më i njohur në botë.
Me të vërtet me pikturat jashtëzakonshme, këtë duhet pra nuk duhet thënë hapur, dhe të flasim ndoshta edhe për shitjen e simbolit, ju e thatë që tirajin nuk është i madhër, nuk dedikohet një farëforme masës së gjërë, por grupi njerëzish që duan të din më tepër ndoshta të lexojnë, të angazhohen për kulturën, për gjithësi, por ka shitje edhe në kuadër të këtyre njerëzve, kjo revistë, se cili numër, ku kërkohet më tepër, ka më tepër interesim në Prishtinë, apo në Shkupe Tiranë? Mendoj se duhet të ekzistoj interesimi për një revistë të tillë, jo vetëm për këta, për revistat të këti niveli, dhe se sa është shitë, sigurisht se nuk mund t'japun një shifër të saktë, pasi atë mund t'a bëj botusi, po sigurisht që një interesim prej shtresave intelektuale është dhe tani që ka njështë të shpërndat edhe në dy shtetet fëqinje, ta që imë këshumë. Besoj që do të rritet tirajri, po edhe do të rritet publiku i kësaj reviste, konsumatorisaj. Në simbol nuk do tjetë synim vetëm për të pasur ndoshta materiale, informacione nga letërsia, por në përgjësi nga kultura, dhe në këta aspekt në kemi edhe një revist tjetër e cila nuk është po kështu shumë e popularizuar, por ka një traditë, është tjetare. Mendoni se do të bëni konkurencë njën e tjetërës, apo me qënë se ajo i kushtot, krye këput letërsis dhe kjo kulturës në përgjësi, ndoshta do të mund të bashkjetonit? Nëse simbol do të bënde konkurencë me revista Njeta e Reja, atërë unë do të bëja konkurencë me vetë vetën, sepse unë kam qenë 3 vjetë krye redaktori Jetës e Reja, dhe tani janë kolektemi, shoktemi që e bëjnë atë revist. Po sigurisht që kam dash të bëjnë një revist jo vetëm letrare, kulturore, që e përfshin edhe letërsin, po së është ekskluzivisht për letërsin. Mendoj se këtu e kam gjithë vetën më mirë. Është një revist më moderne, e kuptoj që Jeta e Re ruan traditën, por ne e kemi qëllimin të themelojmë traditë. Këtu është diferenca, dhe me thonë, mes simbol dhe revistës Jeta e Re. Dhe të tjetë e vështirë kjo për të njësur një tradit të re? Është e vështirë, sepse ne disa muaj na duhen vetëm për gjithë kontaktet me njerëzit cilët i intervistojmë në këtë revistë. Dhe me thonë, ka qenë e vështirë të kontaktohen si Linda Heqion, si Eshelmani, apo Helmveni, i cili njëhet si një artist që nuk është shumë mediatik, nuk jep intervista, vetëm nëse mund është me zonë dikun në rrugës, se nuk jep intervista kështu. Sidomos jo intervista ka që gjata, si që ka dhëmë për simbol, po nështë është përpjekje e vazhdueshme për t'i gjithë këta persona dhe për t'i intervistu, për t'i pa konceptet e tyre, për t'a parë qëfar botë kuptimi kanë ata parë artin që bëhet sot. Unë do toja që t'a shletojnë, se në të njërën për i revistave, për të parë sigurisht edhe për mbajtjen, por që farë është më rëndësishme edhe kualitetin e printimit, duke qartë që është një kualitetit lartë dhe që absolutisht ka një rëndësi kje gjë për atat cilët do të ledzonin këtë revist, e që me qenë se jemi këtu atëherë të shojmë edhe fotografit e ti, duat të në piktura që t'japim për shtypjen se janë fotografi. Po, janë pikturat e Gottfried Helmwein, hiperrealistit austriako-irlandez. Unë në vitin 2013 në Vienë kam qenë në ekspozitën e ti, dhe si i thonë një fjale, kam hy me mend dhe kam dalë pa mend. Dhe është një pikturat e cilit kur i shenë, nuk mund thua që janë të pikturuar, apo janë të fotografuar. Dhe është interesante se ky e kalon edhe aparatin fotografik në atë që bënë. Ka nervat të forta në pikturim. E që edhe një këto fotografi që i shojë më shumë e qarë. Po shijet aty duke për portretin që nuk mund vrejhet se është portreti pikturuar. Do me thënë ka qenë fillimisht kontakti në përmjet një ekspozite dhe mandej kam shkru e-mail dhe diri sa kemi ra në kontakt, kam shkru e-mail stafit që merret me pikturat e ti, me reklamimin e ti, dhe më vonë në kanë uzu diri të me shkru gruas e ti, tek vonë diri sa në është përgjit. Qëfar të vrejt në kuadr të kësaj interviste, është në dy gju, pra është edhe në gjuën Shqipe në njëra në anë dhe në anën tjetër në gjuën Angleze, i dedikot në një farforme simboli edhe lecusit ndërkomtarë?
Sigurisht, në momentin kur do ta plasojmë online, shpresojmë që të kemi edhe lexues të huaj që do ta lexojnë edhe në anglisht. Dhe qëllimi ynë është që në një të ardhme jo fort të largët, simboli të bëhet krejt komplet anglisht. Mund të ketë një revistë për muajshme shumë shpejt? Jo, revistë për muajshme nuk besoj, sepse është natyra e kësaj reviste që s'mund përgatitet për një muaj, vetëm dizajni do kohë, po besoj që mund ta shpeshtojmë dhe do të ishte shumë mirë nëse arrim të nxjerrim 4 herë në vit. Do të ishte shumë mirë. Dua të pyes edhe për mbështetjen institucionale që do të mund të kishte simboli, sigurisht se edhe revista tjera të këtij karakteri unë konsideroj të rëndësishëm, ekziston apo a ka disponim për të ndihmuar simbolin? Deri tani, domethënë këta tre numra nuk është që janë përkrahur nga ministrit tonë, qofta e në Kosovë apo në Shqipëri, po prej tani unë shpresoj se do të përkrahen, pasi që shpërndarja e bënd vetën, marketingu gjithashtu, dhe do të ishte shumë e mirë se ardhur një përkrahje institucionale, edhe nëse nuk do të përkrahe, simboli do të vazhdojnë të dale, po gjithsesi një mbështetje institucionale i bënd mirë. Dhe besoj që për lexuesi do të ishte mirë, si kur e thatë edhe verzioni online, për të lexuar qasjen. Verzioni online besoj që së shpejti do tjetë, ndoshta brenda vitit. Zotë Apolloni, faleminderit shumë që erdhe sot, patë mundësi të flasim sa do pak për këtë revist që në redaksin tonë është cilësuar interesante dhe në interes publikut për të folur për ta. Faleminderit juve për ftesën, shpresoj t'ju pëlqej edhe numri i ri edhe kjo që do të dalë së shpejti. Sigurisht, faleminderit shumë.